Instituti hidrometeorologjik informojnë se sot do të kemi një pasdite me mot të paqëndrueshëm. Ata theksojnë se në disa vende do të ketë rreshje të rrëmbyeshme shiu dhe bubullima lokale në formë stuhie, të cilat do të jenë afat shkurtër, erë të fortë dhe kushte për paraqitje të izoluar të breshërit. Sipas parashikimeve, gjatë ditës së nesërme do të mbajë mot me diell dhe i ngrohtë me vranësira të vogla deri në mesatare. Gjatë pasdites së nesërme pritet të ketë zhvillim lokal të vranësirave të paqëndrueshme, me rreshje të rrëmbyeshme dhe bubullima. Ky mot i paqëndrueshëm pritet të jetë deri ditën e mërkurë dhe se proceset do të jenë më intenzive. Moti i paqëndrueshëm do të vazhdojë deri të mërkurën, kryesisht pasdite me rreshje lokale të rrëmbyeshëm dhe bubullim. Proceset do të jenë më intenzive në formën e një stuhie afashkurtër, me erë të fortë, rreshje të dendura të rrëmbyeshme për një kohë të shkurtër dhe dukuri të izoluar breshëri. Të enten do të ketë kushte për rreshje të shkurtra shiu, kryesisht në zonat malore, ndërsa të premten, si pas tyre, pritet stabilizimi për kohëshëm i motit. Temperaturat do të jenë pa ndryshime të ndjeshme, ndërsa temperatura e mëngjesit do të lëvis nga 8 deri në 15 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale e ditës pritet të arrijë deri në 30 gradë Celsius.